Kemi dëgjuar Sia me Every Day is Christmas, ndërsa do të flasim në këtë çast për depresionin dimëror. Në fakt është një gjendje që ndodh sipas një modeli sezonal dhe shpesh lidhet me ekspozimin e reduktuar ndaj drejtës së diellit gjatë ditëve më të shkurtra të vjeshtës, por edhe të dimrit nga vetë emri. Në fakt, megjithatë, simptomat përfshin një humor të ulët, të vazhdueshëm, humbje të kënaqësisë ose interesit për aktivitetet normale të përditshme, nervozizëm dhe gjumë më të gjatë se sa normalja. Publikimi në fakt thotë se ka disa mënyra se si njerëzit mund të luftojnë simptomat e depresionit dimëror, duke përfshirë marrjen e dritës së diellit, ushtrimin e rregullt, i cili ndihmon në uljen e niveleve të stresit dhe ofron një mundësi për të socializuar jashtë, gjetja e kohës për gjërat që ju pëlqejnë, reduktimi i kohës para ekranit dhe marrja e gjumit të mjaftueshëm, duke mos e tepruar. Këto veprime, thonë ekspertët, do t'ju ndihmojnë të ndiheni më mirë dhe të përmirësoni shëndetin tuaj mendor. Ndërsa një prej menaxherëve më të njohur të angazhimit në komunitet në Insight Improving Access, në terapitë psikologjike, thotë kështu në fakt, Marta Hayton: "Në këtë periudhë të vitit, ndërsa dimri po afrohet, ne shohim një rritje të numrit të njerëzve që përdorin shërbimin ton për mbështetje me shëndetin e tyre mendor. Ne po i inkurajojmë të gjithë të përpiqen t'i luftojnë ato simptoma, dhe nëse simptomat janë të vazhdueshme, ndihma jonë falas është edhe disponueshme. Ne duam të sigurohemi që shëndeti juaj mendor të mbetet prioritet kryesor." Në fakt, sipas statistikave, vlerësohet se 1.3 milion njerëz në Mbretërinë e Bashkuar mund të vuajnë nga depresioni dimëror, dhe shumica njerëzve fillojnë të kenë simptoma për herë të parë në moshën 20 apo 30 vjeçare, me shumë kushte që lihen të patrajtuara ose edhe të papranuara. La Bamba vjen tani me Jenny May.